sa ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, derisa i briti hin njani me tjetrin për shkak mëkateve që i ka bën këtë dunjë. Dhe ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me pas qen, me pas shpëtu dikush prej shtrëngimit të varrit, do të kishte shpëtu Sa'd ibn Muadhi, do të kishte shpëtu Sa'd ibn Muadhi. Çdo ken do ta shtrëngon varri. S'ka mundësi as fmi, as iri e as plak, as musliman e as jo musliman me shpëtu prej shtrëngimit të varrit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith tjetër ka thonë, kur tregonte për Sa'd ibn Muadhi thotë, kur ka vdek Sa'd ibn Muadhi, arshi Allahu ta lëkun, arshi Allahu ta dridh. Kan prezentuar xhenazën e Sa'd ibn Muadhit 70,000 melaqe. Mirë po me gjitha ta, s'ka shpëtu prej shtrëngimi të varit. A thu pse i bëhet këti në shtrëngimi? Dhe qëfar dalimi ashtë? Qëfar dalimi ashtë mes shtrëngimit të muslimonit dhe jo muslimon? Na transmiton Ibni Ebi Dunja nga Muhammed e Tejmi që i ka thonë, sa i përket shtrëngimi të muslimonit, sa i përket muslimonit këtë vdese dhe shkon në varë, tha kjo i njënë su kur gjali i nanës, që i ka shku në gurbet 10 vjet dhe sa këthi, e ku të vjene nana e përqafon, tha e përqafon let prej dashnis të madhe dhe për mallimi që e ka pas, për arsije se thot Allah në Kurani Kerim, min ha khalaknakum, prej toke ju kena kriju, nana e njerëzimit është toka, e Allah u ja bënd të mujsh me që e vladi vetë më ju këthi në varë, atëre varri e përqafon këta, e shtrengon dal nga dal, prej dashnis të madhe ndaj këti që e ka, e pas taj zgjerohet vari sa i shefsimi. Ndërsa munafiku a qafiri, tha i në gjanë, su kur a i gjali hajrësës, që ka dal pe i shpije palen e nanës dhe babës, edhe a i cili nimi të lashe ja ka bron prindve të vetë, ku të kthehet e shpija, menzi se presin ato që ta ndalin dhe ta dënojnë, tha atine i ngushtohet edhe nuk e lirojnë kërë. Kjo dallimi mes shtrëngimit të muslimanit dhe jo muslimanit.